hera parë që është rritja e rrugave në koeficient për talonat minimale. Jo minimale, po që janë konë vugle. Ajo është një mirë shumë, po nuk mjafton vetëm në këtë sektorin, në të në sektorin privat. Ata janë të i damtuar, pas te përmi punëtuar me rroga minimale. Kena rase kur i pagujnë vetëm 200 euro në mujtë. Ata janë të prapë mjaftushme për një familje. Privatin varet e qëfar la mije kanë ata, se përndrysh ata janë privat, e kanë biznisin e vetë, ata duhet vetëm i mbulu ato shpenzime. Po, qytetarët që punojnë në privat? Po, qeveria nuk ka të bëj shumë me këta privat, për duhet mjave imponu rritjen. Pensionerat janë pozitë keqe, unë përpishna me qenë korekt, pensionet ne ka marrë Serbia, shemëllar se jam unë e është dashë me pas minimum 1.000 euro pensionin, se gjatë të punës time, i ku pastar në personale të larta, po mirë po unë e vedishim që ato i ka marrë Serbia, a i këtë në herë ajo nuk e dije, me kurtina, kurti me pas mundësia u bëntonve ka 1.000 euro, jo në mundësit e kufizume, nuk me është shteti ka shpenzimet e veta. Zhvillimi ekonomik mbaret shumë prej stabilizimit marrëdhënieve me Serbinë. Ajo është pengesë e madhe për investime në Kosovë. Pas stabilizimit situatës me Serbinë, atë kanë marrë investime këtu. Edhe diaspora ka me investu ma shumë gjërë në mole. Për momentin është situatë pak e komplikume, rreth mundësisë investimeve. Të gjitha sektorët duhet me konë edhe po arritë. Për këtini i fraqeroni që bërë, shpejtimi që në bërë, duhet me konë të gjithë të tërë. Po që ishtë po bëhet në asizë e ma dhe bile, se jo pak. Shka me bërë prezidentërët me 120 euro. 20 euro i ka rritë, që me bërë 100 euro. 100 euro është me bërë një analizë të mjeku. E i loqët të në kuqish me i morë, e qka? Kjo shumë katastrofë është, kjo shumë keqë është. Kur gjithë është aje, që e dhe tërë, që ka me bërë, dhe tërë dhe në bërë shkenë ato. Ato i ka rritë kur gjithë shkenë ato, hiqë. Dhe tërë, një zë tërë, një fukër e japi së kur gjaja. Që ka me bërë me dhe tërë? Shtretimi u shkua, për nëjësi u shkimi, si të gjitha se shkurta, ato i në shku të e për qka, qka bërë? Qka pretë më për të për të për të për të për të për të Kuj s'ka bo kur gjë heqë, asë në Gjerësi, asë në Narsim, asë në kur gjë heqë. Se në zëtët s'ka bo kur gjë. Isha Olla vjene i tjetër ma mirë, do të bëhet, me arë ministri i ri, edhe mundu se të të bëvi të suku i popëlla, dhe me ditë ka me qitë në vend. Jo me qitë, apo na me qitë minë që s'din kur gjë heqë. Dhe e dje ka ungrej, Zhak Kurbolica, sot kërë minister, e s'ka bo kur gjë heqë. Kur gjë s'ka bo, a më bashkë kur gjë heqë. Tëllën, arsimi zero, shëndetësia zero. I flasonin të nëndë, krejtë kur gjëheqë. Hajni të nëndë i ka, për në krejtë, me gjitha ka vjetë, s'po kur gjëhë. Më ndje ka mardhë, po shumë mirë më ka mardhë dhe herë tjera. Shumë mirë është Kosovë, Tirana, Shqipëria është më mirë, thëmë, se sa Kosovë. Jo se së shkullë edhe Kosovë, mirë është, për Shqipëria është më mirë, më do këtë mu. Se qëka dëllim ka? Po, edhe për ekonomine, për shumë gjëra, për shumë gjëra. E bine, i mirë. I mirës Serbina, nëse do poble i mirës, me të thënë drejtën, me të sy të shikoj që them në ndryshim. Po kamim se s'ka, Kosovë është shumë mirë, edhe në tregti, edhe me ushime, çmimet i ka, të stabilizume i ka të mira. Unë e di shka o sektori republikë, unë e di që 150-175 euro i ku marë prezion. Zdi shka o sektori republikë, vete qeverien, që është përmendëri. Pa dini ju sa ka pensionerin malzi, 620 euro, pensioni maj vogël. Shqipëria rritë, Macedonia rritë, në Serbi po se po, na duhet me cofë. Po shiko, ma mira thonë është me pytë sa i krejt, energjin po është pensionin me tërvicë, të jo mështë të pretekst. E mi haru këto dëllaverët e këtyri që e në të mo. Kjo marrë është Gjënja është për këtë popullë kështu, o gjithë. Unë e 14 ditë këmë punë në gazetarë, që që një këtë lije masioni ju, asë besa shumë tjerë, ta shumë për zionë, 170 euro, turpi të zotit është.
pite 10 personi u shipe me libra, shesh risi shtos, mi fitu 5 euro, nuk shkyr kush libra. Ka vdek libri. As të komën zëtës, as të detë as profesorë, i lutëm. As magjistër, as doktor shkante që vje me lipi libre, se për të pëtet, pas e diskutës, a shkollë në fillore, kërë krejtë.